Wenn wir eine Sorge, wenn wir bei den Schiffen einen Fidel, einen Stöckerling da in der Ruck, wer um kann den Tuartchen, gab es eine total Stöcktechniken, Pintur, Skulptur, Grafik, Visapinta, Parakert, wenn wir eine Sorge. Qëllimi jam bazuar nga sëmundje globale, AIDS-i, kanceri e disa të tjera me radhë. Përveç seksualitetit vërehet dhe dhuna në që shtrohet mbi Kjo është një portret i këngëtarit të mirë njohur të hip-hopit, ashtu si që edhe unë në familjen time isha i dashuruar pas hip-hopit dhe kulturës zizakve të Amerikës dhe si artist të preferuar që e kisha. Kam bërë disa vizatime të këtij artisti, Tupac Shakur. See no changes. Wake up in the morning and I ask myself, is life worth living? Should I blast myself? I'm tired of being poor and even worse, I'm black. My stomach hurts, so I'm looking for a purse to snatch. Cops give a damn about a Negro. Pull a trigger, kill a nigga, he's a hero. Get a crack to the